Këndi i maturantit në portalin e aplikimit universitar U Albania tashmë është përditësuar me listat e nxënësve që kanë fituar të drejtën e studimit në fakultetet ku kanë aplikuar. Duke u nisur nga interesi i lartë për degët e ekonomisë, dekani i këtij fakulteti, Dhori Kule, nënvizon se kuotat nuk do të ezaurohen që në raundin e parë, pavarësisht kërkesës. Sikur të regjistrojnë të gjithë ata që janë shpallur fitues tek lista, mbeten 291 vende të lira, vende të cilat janë të lira pasi janë shpallur fitues në një nga 4 degët e Fakultetit Ekonomisë. Përveç faktit që nga ata që janë shpallur fitues mundet të regjistrohen si kurse është praktika e çdo viti në universitetet e fakultetet tjera. Maturantët të mos nxitojnë në qoftë se ata kanë vendosur që të jenë student të Fakultetit Ekonomisë. Sa i takon procesit të regjistrimit, dekani i Fakultetit të Ekonomisë përsërit kërkesën që procedurat të thjeshtëzohen. Nëse do të na kishin ardhur në universitetet shqiptare edhe preferenca, pra në qoftë se ne do dinim se si kanë renditur maturantët kur kanë aplikuar, procedura e regjistrimeve thjeshtëzohet. Kjo është e domosdoshme, nuk është problem numuri, mund të bëjnë dhe 15, por këtë me njerë duhet të apërcjellin institucioneve dhe ne këtë do të aplikojmë për raundin e tretë. Nga data 29 gusht deri më 11 shtator, do të zhvillohet raundi i parë i regjistrimit në universitete. Edhe këtë vit, më të kërkuarat kanë qënë degët e mjekësis, ekonomiku, juridiku, si dhe inxhinierit e teknologjia e informacionit.